Përshëndetje. Prekin më shumë individ në grup moshat 20-40 vjeç apo mbi 70 vjeç. Konsiderohet që meshkujt kanë prekje pak më të lehtë krahasimisht me femrat. Dhe u referohem atyre që quhen ndryshe limfoma. Për to do të flasim sot në pjesën e parë të shëndetësinë në RTS NHD. Do të flasim për limfoma të cilat konsiderohen gjithashtu të ralla. Shkaktojnë afro 25.000 vdekje në vit, por më gjërësisht do të aprekim limfomën pasi të shohim fillimisht të rejat më të fundit nga shkenca. Studiuhesit kanë stimuluar se si ndryshimi i klimës do të ndikojnë në shpërndarjen e dy alergjenve kryesor polenet. Duke përdorur modele kompjuterike, u zbulua se deri në vitin 2050 ndryshimet klimaterike do të rrisin ndjeshëm ngarkesat e poleneve në ajër, me disa nga arritjet më të mëdha që ndodhin në zonat ku poleni historikisht është i pazakont. Pirja e dy apo më shumë filxhanëve kafe në ditë mund të dyfishoj rrezikun e vdekjes nga zemra tek njerëzit që vuajnë nga hipertensioni. Në të kundërt, çaji jeshil nuk rrit rrezikun, sido që të jetë presioni i gjakut. Kjo është zbuluar në një studim me më shumë se 18.600 burra dhe gra në Japoni. Për të zbuluar nëse ndikojnë kontraceptivët hormonal në trupin e adoleshentëve, teksa truri i tyre është ende në zhvillim, është bërë një hulumtim në Ming, në të cilët u pa se ata që merrnin kontraceptiv hormonal prodhonin gjithashtu nivele më të larta të hormoneve të stresit, kortikosteroidëve që ngjan me kortizolin tek njerëzit. Emocionet negative, ankthi dhe depresioni mendohet se nxisin shfaqjen e sëmundjeve neurodegenerative dhe të demencës. Sipas një studimi në një universitet në Gjenevë, një menaxhim më i mirë i këtyre emocioneve përmes meditimit mund që të ndihmojë në kufizimin e sëmundjeve neurodegenerative. Studiuesit në një universitet në Suedi kanë krijuar një neuron organik artificial, i cili imiton nga afër karakteristikat e qelizave nervore biologjike. Ky neuron artificial mund të stimuloj nervat në mënyrë natyrale, duke bërë këtë një teknologji premtuese për trajtime të ndryshme mjekësore në të ardhmen. A e dini se trupi juaj ka versionin e vetë të një sistemi kanalizimesh për të hequr toksinat e padëshiruara, mbeturinat dhe ujin e tepërt nga trupi? Ky quhet sistemi ynë limfatik. Ashtu si qarkullimi i ynë gjakut, sistemi limfatik përbëhet nga miliona enë të vogla që degëzohen rreth trupit ton. Përndërsa arteriet dhe venat mbartin gjak, enët limfatike janë shumë të vogla dhe të imta dhe mbajnë një lëng të pangjyrë të quajtur limf. Sistemi ynë limfatik ka tre detyra kryesore. Ai përmban qelizat të bardha të gjakut, të quajtura limfocide, të cilat përdoren për të luftuar infeksionin. Vepron si një sistem kullimi në një drejtim, duke transportuar lëngun nga indet e trupit në qarkullimin e gjakut. Ai largon produktet e mbeturinave të prodhuara nga qelizat. Ndërsa gjaku qarkullon në trup, plazma largohet nga enët e gjakut dhe udhëton në indet e trupit, duke shpërndarë ushqim, oksigjen dhe hormone në qeliza. Kjo plazmë bëhet lëng i indeve dhe rrethon të gjithë indet e trupit ton. Pas mbledh produktet e mbeturinave, ujin e tepër dhe toksinat nga qelizat. Produktet e mbeturinave dhe bakteret e shkatëruara transportohen më pas në lëngun limfatik përmes enëve limfatike më të mëdha deri në qafën tuaj, ku kanali i krahërorit zbraz limfën përsëri në qarkullimin e gjakut. Rrjedhja e gjakut më pas largon produktet e mbeturinave nga trupi, siç bën në mbeturinat e tjera. Ashtu si dhe lëngu limfatik, enët limfatike dhe nyjet limfatike përfshijnë gjithashtu disa organe si shpretkën, timusin, bajamet dhe adenoidet. Ata të gjithë kanë një rol për të ndihmuar trupin ton të luftojë infeksionet. Fatkeqësisht, si çdo sistem kanalizimesh, gjërat mund të shkojnë ndonjëherë keq. Kanalet ndonjëherë marrin infeksione që shkaktojnë prishjen e pompimit. Kjo mund të bëjë që krahët ose këmbët tuaja të fryhen. Shëndetin limfatik ju mund ta ndihmoni duke pirë shumë ujë dhe duke ushtruar se dhe duke ndjekur informacione dhe këshillat nga mjekët. Kemi kthyer në studio dhe sikurse u thash në hyrjet e emisionit, por sikurse dhe kuptuat nga inserti, do të flasim për limfomat. Më mirë se një mjek hematolog nuk mund na i shpjegojë njëri, kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio mjeken Alma Cili, hematologe. Doktoresha, përshëndetje, mirëserdhët. Faleminderit për ftesën. Limfomat. Çfarë janë limfomat? Unë që në hyrje thash prekin grupe të ndryshme të populatës, do të thotë që kemi limfomat të ndryshme?
Limfoma është një kancer i sistemit limfatik ose i gjëndrave në zhargonin e përditshëm të popullatës. Dhe sistemi limfatik është pjesë e sistemit ton imun. Pra është ajo pjesë e organizmit ton që na ndihmon që ne të luftojmë infeksione të ndryshme siç janë ato bakteriale, virale apo mikotike. Limfomat ndahen në dy grupe të mëdha, që janë limfoma non-Hodgkin dhe limfoma Hodgkin, dhe këto dy grupe prekin grupe të ndryshme popullatash. Limfoma Hodgkin është kryesisht një sëmundje e të rinjve, e mund ta shohim në adoleshencë ose në moshën post-adoleshencë, ndërsa limfoma maligne Hodgkin janë është kryesisht një sëmundje që prek moshat mbi 60 vjeç. Pra ndahen në dy grupe të mëdha dhe më pas limfoma maligne Hodgkin janë ndahet në 9 tipe të tjera, të cilat trajtohen sigurisht me protokolle të ndryshme. Janë dy grupe në dy grupë mosha të ndryshme. Predispozita, pra po na thoni që është mosha një farë indikatori edhe për të bërë ndarjen e këtyre limfomave. Çfarë shenjash shohim ne në një pacient në momentin që dyshojmë ose ju kur u vjen pacienti? Direkt u bën ai ekzaminimi laboratorik apo filloni dhe shikoni ndryshime në të përditshmen e tij dhe mendoni që po, këtu mund të kemi një limfom të njëri grup apo tjetër? Unë dua të ndalem një çik se si krijohen fillimisht limfomat. Do t'u pyes më vonë se si krijohen. Okej, atëherë të kalojmë tek simptomat. Në varësi të zonës ku përqendrohen limfocitet, ne kemi sigurisht shenja dhe simptoma të ndryshme. Limfocitet, të cilat shtohen pra në një form jo të rregullt, pra dalin nga cikli normal i jetës dhe i vdekjes së tyre, sikurse çdo gjallëse tjetër, këto turma me limfocite shkojnë dhe pushtojnë gjëndra të ndryshme në organizëm, që mund të jenë në zonën cervikale apo në qafë, mund të jenë në zonën aksilare ose në sqetull ose në zonën inguinale që është hapësira midis barkut dhe këmbës. Pra, këta pacient në varësi se ku zbadhojnë limfonodujt, vinë tek ne me shenja dhe simptomat të ndryshme. Mund të kemi rritje të limfonodujve në zonën e barku, dhe pacienti vjen me dhimbje difuze abdominale, mund të kemi rritje të limfonodujve në kraharor, dhe pacienti mund të ketë kollë, vështirësi në frymarrje, mund të kemi gjithashtu rritje të limfonodujve, apo mund të kemi limfom që shfaqet në sistemin nervor qendror, dhe pacienti ka simptoma tipike të një kanceri cerebral që mund të jenë humbjet e ekuilibrit, mund të jenë të vjella, mund të jenë ndimje shumë të forta koke. Por ne kemi limfoma dhe në traktin tretës. Mund të kemi limfoma në stomak, pacienti mund të ketë ndimje epigastrike, mund të ketë nauze të vjella, mund të kemi limfoma në zor dhe kryesisht në pjesën e kolonit dhe pacienti vjen dhe ankesat kryesore janë për herë të parë në jetë të themi shfaqet me fenomene konstipacioni. Pra në varësi të zonës ku këto shfaqen kemi dhe shenja dhe simptoma specifike në pacient të ndryshëm, tërsisht të ndryshme. Pra në gjithë trupin ton ne kemi organe dhe të gjitha këto organet kanë edhe gjëndrat e tyre apo nyjet limfatike. Dhe të gjithë këto organe janë vulnerabël, mund të preken nga limfomat. Patjetër, në stadet avancuara kryesisht ne kemi prekjen e gjëndrave në stadin e parë të dytë, por në stadet më të avancuara kemi prekjen e organeve, siç është mëlçia apo shpretka, pra hepari dhe lieni, dhe apo në stadet krejt fundore kemi një invadim ose pushtim të palcës kockore nga limfocitet kancer ose limfocitet malinje, sepse sigurisht që këto nuk janë limfocite normale, siç ka organizmi njeriu, të themi në një periudhë të mëparshme kur nuk ishte shfaqur ende limfoma. Dhe në stadet e fundit, pra në momentin kur ne kemi një invadim të palcës kockore, kemi ndryshime në gjakun periferik. Pra duhet teksoj që ndryshimet në analizat e gjakut nuk janë në fillim, ndryshimet janë krejt në fund, pra në stadet e fundit të zhvillimit të një limfome. Atëherë, vim një çik tek mënyra se si krijohen. Çfarë ndodh aty në këto nyjet limfatike për derisa të vijmë në momentin që nyjet limfatike zmadhohen, bëhen të dukshme? Më lejoni të ndalem një çik tek leukocitet, të cilat janë rrezat e bardha, pra që na ndihmojnë të luftojmë infeksione të ndryshme. Në përbërje të tyre leukocitet kanë limfocite në një sasi mesatare 20-40% që mund të variojë plus minus në individ të ndryshëm. Këto limfocite në një moment të caktuar ndoshta nga një stimulim i përhershëm i sistemit imun, nga viruset të ndryshme apo nga kimikate, po do ndalemi pak më tej për shkaqet, këto limfocite dalin nga rrjeta normale jetës të tyre. Pra,
limfocitet e vjetra vdesin dhe organizmi krijon limfocitet e reja për mbrojtjen kundrejt infekcioneve. Në një moment të caktuar, ndodh një anomali dhe këto limfocite anashkalojnë rjetën normale apo ciklin normal të jetës së tyre, duke u rritur tmerrsisht shumë në numër dhe duke u përqendruar më pas, fillimisht në limfonoduj apo në gjëndra, në pjesë të ndryshme të organizmit, dhe më pas me kalimin e kohës në organe dhe pjesa fundore siç e përmenda është palca kockore. Pra kjo është mënyra se si krijohet limfoma. Domethënë me fjalë të përgjithshme për teleshikues. Dhe ajo çfarë shë fillimisht pacienti janë gjëndrat e zmadhuara. Vjen tek mjeku i familjes, mjeku i familjes rekomandon një gjak komplet për shembull, edhe nuk shikon asnjë ndryshim? Përgjithsisht rekomandohet një gjak komplet. Kemi ndonjë lëvizje këtu në një ngërç? Rekomandohet një gjak komplet, por gjithnjë më tepër unë dua të theksoj rëndësinë e anamnezës dhe ekzaminimit fizik të pacientit, sepse siç e përmenda, kemi zero ndryshime në një analizë gjaku komplet. Pra, ne duhet të rikthehemi, si më thon, në fillimet e mjekësisë ku ishte shumë e rëndësishme anamneza e pacientit dhe ekzaminimi fizik. Pra, ne nuk mund ta diagnostikojmë limfomën me një analizë të thjeshtë gjaku komplet. Është shumë e rëndësishme ekzaminimi fizik, ekzaminimi imazhorik dhe sigurisht më pas biopsia etj etj. Po mund të ndalem edhe gjatë në halkat. Pra, pasi paraqitet në klinikën tonë, një ekzaminim fizik është mjaft i rëndësishëm, pasi ne prekim me dorë limfonodujt, nëse i kemi periferik, dallojmë konsistencën e tyre, dallojmë nëse janë të dimshëm. Si janë në prekje, janë të butë, të fortë? Jo, janë limfonodujt të fortë, të palëvizshëm dhe përgjithsisht janë unilateral. Zakonisht limfonodujt në teren të infeksioneve janë të dimshëm, mund të jenë bilaterale, simetrike. Këto mund të jenë në njërën anë të qafës ose në aksil, më kupton, janë limfonodujt të cilët janë aty dhe vazhdojnë të rriten. Rrin vetëm në njërin krah, nuk gjejnë krah. Përgjithsisht janë unilaterale, nuk kemi simetri në rastin e limfomave. Është një patologji tjetër në hematologji, që quhet leukemia limfoide kronike, ku kemi një simetri të tmerrshme, të themi. Pra, axilar majtas, axilar djathtas, cervical majtas, cervical djathtas. Pra, dhe sigurisht anamneza është mjaft e rëndësishme, sepse pacienti duke na treguar se si ka filluar, pacienti na ndihmon në diagnozë. Madje ekziston edhe kjo shpreha që dëgjojeni pacientin sepse po ju jep diagnozën, që ne shpesh kalëm direkt të këto ekzaminimet imazhorike, po ka raste nëse ne kemi limfonodul periferik, jo domosdoshmërisht na nevojitet ekzaminimi imazhorik. Sigurisht na nevojitet për stadifikim, për të parë nëse kemi dhe në organe apo në limfonoduj, në zona ku nuk mund t'i prekim. Pas ekzaminimit fizik, mund të kemi një skaner, rekomandojmë një skaner apo një rezonancë, për të parë nëse kemi limfonoduj në zona si shtash që ne nuk mund t'i palpojmë, nuk mund t'i prekim. Dhe ajo që vendos diagnozën finale është biopsia. Gjatë procesit të biopsisë ne mund të marrim ose të gjithë limfonodulin ose një pjesë të limfonodulit që shkon për ekzaminim në anatominë patologjike. Më pas, sigurisht i bashkangjiten analiza imunohistokimike që na tregojnë nëse pacienti e ka limfomën dhe nëse ka cilin nën tip të limfomës kemi. Pra, limfoma është një diagnozë bioptike. Pa biopsi, ne nuk mund të themi nëse ky limfonodul është limfom, është e pamundur. Biopsia është halka më e rëndësishme e diagnozës së një pacienti. Në vendosjen e kësaj diagnozës, e cila vërtet kërkon shumë halka dhe nuk u vendos ka aq lehtë sa mund të mendon. Kërkon një periudhë mesatare, kohë të themi 2-3 javë nga momenti që pacienti kalon në klinikën tonë. Çfarë na i shkakton këto limfomat? Do vim tani tek shkaqet. Të ralla, në dy grupe shumë largë njëri tjetrit, moshore, dhe të ndryshme. Por çfarë i shkakton? Kjo është pyetja më e shpesht që ne marrim nga pacientët, por jo vetëm nga pacientët, nga familjar, miqtë të pacientëve etj. Etj. Ne nuk mund të vëmë gishtin dhe të themi që limfomën në të afërmin tuaj e ka shkaktuar kjo. Ne nuk e dimë me siguri, dimë me siguri disa shkaqe ose një listë të tërë shkaqesh, por nuk mund të themi që në rastin e këtij pacienti është shkaktuar nga kjo. Me përjashtim të disa rasteve ku kemi sëmundje madhore bashkëshoqëruese, për shembull në status AIDS, që është pjesa fundore e infeksionit me HIV, ne dim që ka qenë imunosupresion i vazhdueshëm dhe prania e infeksionit HIV që ka dhënë një stimulim të përhershëm të këtij limfociti dhe që më pas ka zhvilluar limfomën. Po shkaqet janë nga më të ndryshmet. Kemi imunosupresionin në pacientët të cilët kanë zhvilluar kimioterapi apo transplant të organeve solide, për shembull të heparit apo të veshkave dhe këta pacient janë pjesë e imunosupresionit, pra marrin medikament imunosupresor në mënyrë që mos
mos të zhvillojnë flakin e organit, akuzon infekcionet të ndryshme, si që përmënda HIV-in, ose virusi Epstein-Barr, apo mononukleoza, apo dhe Helicobacter pylori, që është ndërshkaqet kryesore të limfomës gastrointestinale. Akuzon kimikatet të ndryshme, pesticidet, mosha është një faktor mjaft i rëndësishëm në limfomën non-Hodgkin, mosha mbi 60 vjeç, pra me kalimin e moshës ne duhet jemi edhe më të vëmendshëm ndaj organizmit ton. Pra, janë shkaqe multifaktoriale, që mund të jenë disa shkaqe bashkë, që mund ta kenë zhvilluar limfomën, ose dhe një shkak i vetëm, po asnjëherë nuk mund të themi me siguri që e ka dhënë kjo apo kjo, është e pamundur. Ka komponent gjenetik, nëse kemi një të afërm, kemi dëgjuar një histori në familje, duhet të jemi më alert, më të vëmendshëm? Ne shumë pak e shohim në komponent genetik, duhet theksuar, janë zakonisht infekcione. Për shembull, më duhet të përmend një rast kur ishin dy vëllezër dhe motra, të cilët ishin transmetim vertikal i hepatitit B, dhe të tre këta kanë zhvilluar limfomën. Pra kemi prezencën e këtij virusit që ka nxitur zhvillimin e limfomës në këta pacient. Po jo domosdoshmërisht ishin shkaqe genetike në këtë rast, pra kishim një faktor tjetër shtesë që jepte zhvillimin e limfomës. Jo domosdoshmërisht, këtu u themi edhe pacient dhe që mos u trëmni, sepse të gjithë pastaj kanë hallin e familjarëve, të fëmijëve etj. Por jo domosdoshmërisht është një sëmundje genetike. Ne përpiqemi kur ndodhemi përballë patologjive që i shohim ashtu të errta, se mjafton fjala malinje dhe trembemi. Përpiqemi që të gjejmë gjithmonë edhe një armë B, një plan B të dytë për t'i luftuar ato. Edhe mjekësia alternative është e tillë. Pa, në rastin e limfomave, ndimon ajo? Pa tjetër, gjithnjë dhe më tepër, po jepet një rëndësie veçantë mjekësisë alternative. Sigurisht, nuk lufton limfomën, por është një pjesë mjaft e rëndësishme në adjustimin ose në përshtatjen e pacientit me stresin, për kësaj, sepse sigurisht, ndërpritet gjithçka normale në jetën e këtij pacienti, mund të ndërpres punën, kemi fillimin e kimioterapisë, kemi efekt anësore nga kimioterapia, të cilat menaxhohen mirë, po sigurisht që i kemi prezente. Dhe jepet një rëndësi mjaft e madhe, pra, si të themi, mirëqenies psikologjike logjike të pacientit dhe ne gjithmonë rekomandojmë ushtrime fizike, meditim, pacienti mund të merret me terapi arti, janë websajte të ndryshme ku pacientët mund të bëjnë login dhe mund të flasin me individ të ndryshëm, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet e botës dhe të marrin, si më thon, eksperjenca me njëri tjetrin. Pra, këta pacient duhet ta ndajnë hallin, të themi, sepse është realisht një hall i madh, dhe ndërkohë të marrin dhe eksperjenca të ndryshme nga pacientë të tjerë të cilët janë diagnostikuar me limfom. Kur flasim për atë grupin moshor dhe mbetemi e prekim pak me këtë pyetje edhe mjekësinë alternative që ju na that. Për grupin moshor mbi 70 vjeç, janë luftarak përgjithsisht pacientët? E duan jetën dhe luftojmë për të, apo dorëzohen tërhiqen në vendosjen e diagnozës? Në historinë time, cila u bë shumë në klinikën e hematologjisë, duhet theksuar, unë nuk kam pasur në një pacient që ka refuzuar mjekimin. Pra, të gjithë këta pacient pranojnë të mjekohen, no? Sigurisht që është shumë e rëndësishme edhe të pranojnë vetë pacientit të mjekohet, është një luftë shumë e madhe, është një punë e jashtëzakonshme, e stafit mjekësor, specializantëve, infermierëve, psikologëve, sigurisht qendra spitalore në Tereza është një shërbim multifunksional dhe nëse ne kemi nevojë për specialistë të tjerë, kemi ata prezant gjatë gjithë kohës. Pra, është një shërbim multifunksional e gjitha në teren të ndihmës për luftën kundër vdekjes, sigurisht dhe në këtë rast kundër limfomës, për të rritur jetëgjatësinë e këtyre pacientëve. Ne jemi të pashkëputur nga ambienti ku jetojmë, edhe ju na i përmendët të gjithë faktorët e riskut në rastin e limfomave. Më të rojë që i vëmendën grupi i kimikateve, i pesticideve, etjer. Ndotja që është tashmë në të gjithë planetin, është shqetësim për të gjithë, jo vetëm për Greta Thunberg, është absolutisht është bërë shqetësimi se cilit prej nesh. Ka rolin e saj në rritjen e rasteve me limfom, apo vazhdojmë prej vitesh statistikat që të jenë në stagnacion për sa i përket limfomave? Unë mendoj që ka gjithçka që ka evoluar, sigurisht ka ndikuar, sepse ndotja ambientit, gjithçka tjetër që, domethënë, si më thonë, jemi
pjesa më rrezikshme e planetit, që bëjmë gjithçka në favorin ton, por që bëjmë gjithçka sigurisht në njëjtë ka kundër natyrës. Dhe unë mendoj që kjo ka ndikuar tmerrsisht dhe në rritjen e numrit. Kemi pasur ndoshta një rritje më të shpejtë, e kemi parë më shpesh të themi limfomën ndoshta post-Covid. Ndoshta nuk ka lidhje, ndoshta janë tërsisht rastësore, por këto do dalin sigurisht më vonë me studime të mirë fillta, domethënë do të bëhet një periudhë, do të presim në vijim në vazhdimsi, do duhet një periudhë më gjatë të themi me siguri që a ka ndikuar Covidi, po sigurisht duke qenë një infeksion viral, mendoj që duke qenë prezant, duke qenë se ne infektohemi dhe reinfektohemi, duke nxitur sistemin ton limfatik apo limfocitet gjatë gjithkohës, ndoshta edhe Covidi ka bërë një rritje të numrit të rasteve në pacientët me limfom. Unë falenderoj që u kisha në studio. Faleminderit ju. Faleminderit dhe ndërkohë ju ftoj që të na jepni tre këshilla që do i afishojmë në sekondat në vim në shëndetësi. Patjetër, ju faleminderit. Faleminderit juve, kishim të ftuar mjeken hematologe doktoresh Alma Cili. Folëm për limfomat dhe kryesisht për ato malinje. Do të kemi një tjetër ndërprerje sepse do të flasim në pjesën e dytë në shëndetësi për ankthin në fëmijët. E zbulojmë më vonë.